Gati. Të nderuar përfaqësues të mediave, sot këtu në Pallatin e Kulturës në Tetovë, në një prezencë impozante, po është organizuar edhe grumbullimi i nënshkrimeve për themelimin edhe formal të subjektit politik VLEN, me çka po nis edhe zyrtarisht rrugëtimi i subjektit VLEN si një parti politike konform ligjeve të Maqedonisë së Veriut. Janë të thirrur, me thënë, gjithë aktivistët tonë nga Struga deri në Kumanovë, që të japin nënshkrimin e tyre dhe unë besoj që sot ky proces do të përmbyllet me sukses, pra në raportin që do ta kemi në sallë do të shohim se a janë grumbulluar nënshkrimet dhe sa nënshkrime janë grumbulluar. Nga sot do të nis edhe aktiviteti jonë në terren në vizitë të strukturave të VLEN-it, me çka do të nis pra edhe ngritja e strukturave në nivel të degëve dhe nëndegëve dhe do të jemi gati për t'ju përgjigjur qytetarëve në problemet të cilat i kanë dhe në realizimin e programit dhe atyre të cilët i kemi premtuar si subjekt, si VLEN dhe sigurisht të përgatitim edhe për zgjedhjet të cilat ne vlerësojmë se do të jenë të rregullta. A do ketë këtë vit zgjedhje apo vitin e ardhshëm? Ne jemi të koncentruar në realizimin e programit qeveritar, në realizim të projekteve në përmirësimin e jetës së qytetarëve dhe ne vlerësojmë që Maqedonisë së Veriut i duhen zgjedhje të rregullta të cilat janë në vitin 2028. Por edhe me këtë aktivitet ne tregojmë se kemi potencë politike që nesër të mbahen zgjedhjet që të dalim fitues nga ato zgjedhje. Pas 17 qershorit që kryeministri paralajmëroi edhe fillimin e bisedimeve, a ka një pajtueshmëri se edhe kush do ketë ndonjë ndërrim të ministrisë të drejtorësh? Jo, nuk mund të flasim para se të takohemi me kryeministrin, sigurisht që ne kemi konceptin tonë se si do të ulemi për të biseduar për riformatimin e qeverisë, do duhet të shohim edhe vizionin e kryeministrit dhe sigurisht pas asaj mund dalim edhe me qëndrim se a do të ketë vetëm ndërrim të pozicioneve brenda VLEN-it apo edhe do të ketë ndonjë rokatë të ministrive. Zoti Kasami u vendosën në qeveri për one stop shop në Shqipëri. Çfarë pason më tutje? Po sigurisht që është një lajm shumë i mirë për gjithë qytetarët e Maqedonisë së Veriut dhe gjithë ata të cilët edhe këtë vit kanë vendosur që pushimet e tyre t'i kalojnë në Shqipëri. Vërtet që mund të jetë një ndër vendimet më të them më të mira të kësaj qeverie, veçanërisht tani para sezonit veror, sepse dim ne që kjo ka qenë një pikë kritike, veçanërisht kalimi kufitar në Qafë të Thanës dhe ne besojmë që me këtë ashtu siç edhe në rastin me Kosovën dhe me Serbinë Tabanoc, edhe këtu do të jetë një lehtësim i madh i qytetarëve dhe do të rrit edhe frekuentimin e qytetarëve si ka ndodhur rastin që i kemi informatat dhe analizat në komunikimin dhe qarkullimin mes Maqedonisë së Veriut dhe Kosovës. Faleminderit.